Rinitje me Besja kanë besuar 5 nënshkrime liderit të LSDM-s Zoran Zaev për formimin e qeverisë thotë zëdhënësi i saj Orhan Murtezani. Por nga ky koalicion nuk paraqyqojnë se a do të jenë pjesë e qeverisë së re, por për këtë do të bisedojnë kur Zaevi do t'i bëjë ofertën për bashkëqeverisje. Ashtu siç kanë bërë të ditur edhe më parë, zëdhënësi Murtezani thotë se nuk kanë ndryshuar kushtet dhe parimet për të qenë pjesë e qeverisë. Në qeverinë është më mos ketë persona të inkriminuar, kundër të cilëve gjykata ndërkombëtare dhe prokuroria speciale vazhdojnë hetime. E dyta është të hapet diskutim për ridefinimin e sistemit juridiko kushtetues të vendit dhe kushti i tretë është që marrveshja të jetë e afatizuar me kohë dhe transparente për publikun. Edhe Aleanca për Shqiptare 3 mandatet e saj ja dha socialdemokratëve për formimin e qeverisë së re. Në kuvendin e sotëm qëndror të lëvizjes për reforma PDSH-s, Zjadin Sela tha se kushti vetëm për bisedimet e bashkëqeverisjes mbetet respektimi platformës për bashkët Shqiptare. Pjesëmarrja jo në qeveri është e kushtzuar me platformën tonë politike. Një ndër kushtet kryesore është ligji për gjuhën, zbardhja e proceseve të montuara politike, dekriminalizimi kësaj shoqërie, institucioneve dhe zhvillimi ekonomik. Prandaj nuk do të hymë në qeveri sa për të qenë kukull, por do të hymë në momentin që do të plotësohen kushtet që i kemi parashtruar. Me qëndrim të njëjtë dolje dhe rilindja demokratike kombëtare, e cila vendosi që siç thanë mandati vetëm me kryetarit Vesel Mehmeti të mos dalë jashtë kornizës së Aleancës për Shqiptarët. RDK ka treguar një sjellje të qëndrueshme ndaj platformës shqiptare si një arritje e madhe për bllokun shqiptar politik dhe për këtë arsye vendos që t'i jap nënshkrimet e saj si RDK në kuadër të koalicionit Aleanca për Shqiptarët për realizimin e platformës shqiptare. Pas marrjes e 18 nënshkrimeve nga Partitë Shqiptare dhe bashkangjitjen e 49 nënshkrimeve të socialdemokratëve, Zaev ka plotësuar për akushin për sigurimin e shumicës së nënshkrimeve me gjithsej 67 mandate deputetësh për të kërkuar nga Ivanov mandatin për formimin e qeverisë së re.